Tirana mbylli përgatitjet për sfidën e sotme kundër Beslidhjes në stadiumin Selman Stërmasti. Takimi i parë i çerekfinaleve të Kupës së Shqipërisë, sipas zëvendës trajnerit Erjon Xhafa, është vlerësuar maksimalisht nga Bardhë Blut, për më tepër që lezhianët hoqën nga Kupa Partizanin. Shikoj sfidë shumë të vështirë. Një tur përpara, po kjo skuadër ka eliminuar Partizanin, që është kampioni në fuqi. Kështu që ne do të japim vlerësim maksimal, nuk do të nisemi fare që vjen nga kategoria e parë. Do mundohemi që të jemi në maksimum dhe mos kemi asnjë shenjë neglizhence. Kryeqytetarët fokusin kryesor e kanë te kampionati, ku titulli është shumë afër. E kjo është arsyeja pse ndaj Beslidhjes mund të ketë vend për rotacion në mesin e titullarëve. Këto pesë ndryshime na ndihmojnë shumë. Kemi mundësinë që të japim pushim lojtarëve, plus më tepër që vim nga një pushim shumë i gjatë dhe lojtarët kanë nevojë që të në ritëm akoma, nuk jemi në ritmin 100% që të kemi luksin që t'i lejmë pushim. Sfidat e tjera çerekfinalit të kupës janë Apollonia Kuksi, Skënderbeu Byles dhe Vllaznia Teuta, të cilat do të luajnë në orën 17:00.